Si vion tani aksioni juaj, me një berish që me gjas pas 15 ditës si pas nuk asim devijim nga aksioni opozitar, vazhdojmë me të njëtët formët mos bindi civile të paktën momentalisht edhe seancat e ardhshme në parlament. Po kemi dëgjuar shumë dhe sa të mos bindin civile në parlament, ndërta një befasit nga kanë ardhur vetëm nga spaku. Duke edhe ndryshimin e një anshëm të rregullores, ajo rregullore e famshme e parlamentit, ju kujtoni që në 2013-ën Faledi Ramës ta pengoi integrimin, sepse ishte fylle që thoshte që pavarësisht se majoranca ka votat të ndryshojë rregullorën e parlamentit, duhet konsensusi në këtë rast si një vlerë e patjetërsueshme pa cilën nuk mund të bëjmë që të vendos ato rregullat e bashkëtesës parlamentare. Pra, Edi Rama që ishte aq i shqetësuar sa bllokoi integrimin për këtë në mënyrë të njëanshme, po ndryshon rregullorën e kuvendit, sigurisht, për të aplikuar dënimet dhe ato përjashtimet masive të deputetëve gjë që e ka bërë. Sigurisht do qëndrohet me ato forma, pa lënë një anë, edhe sigurisht duke intensifikuar nga ana tjetër rolin denoncues, afera denoncuese. Ajo e djeksave për cilën po mbahen konferenca shtypi dit pas dite për të bërë atë punën që duhet kishte bërë spaku, pra për të hapur syt hap pas hapi mbi çdo lloj detaji dhe teknikaliteti në atë lloj procedurash, sikundër të denoncime të tjera, jo më e fundit kjo shqetësimi ngritur nga Lavdrimi për ndryshimin, tentativën për ndryshimin e ligjit për zonat e mbrojtura, kriminale, për cilat ka patur kriminale, për cilat ka patur një reagim nga Selia nëpërmjet deputetes Ines Zhupa dhe po merren dhe masat përkatëse. Pra, në qofse kësaj aventure do t'i shkohet deri në fund për qëllime qarta si korruptive, se nuk është se ju hap barku 12 deputetëve të Partisë Socialiste që të ndërtohen kafe nëpër zonat e mbrojtura, se ata që vënë në zonat e mbrojtura nuk kanë ku të pinë kafe ose ku të gjejnë tualet, por sigurisht e kanë për të ndërtuar resorte. Qofse aventura do t'i shkohet deri në fund, sigurisht do të çohet jo vetëm ndryshimi i ligjit në kushtetuese, por do të bëhen kallëzimet penale në SPAK, është një ndrim që kemi mbajtur nga Selia dhe do të vazhdojmë ta mbajmë, me që mora s'punta nga kjo dhe me që kemi zotin Kikia që shumë i investuar në dhe ka përgëzimet e mia për atë aktivitetin e tij në mbrojtje të mjedisit, do të përpiqemi me sa të mundemi që kuptoj. Dhe kësaj aventure të vonë. Kështu që asgjë nuk ndryshon vetëm sa intensifikohet. Tani atë asgjë nuk ndryshon këtë se themi dot, mentor, unë bie dakord me mentorin këtu se kjo që po ndodh kam përshtypjen që do reflektohet tek opozita me një... Pastaj, se si do shkoj këtu do jemi për ta parë dhe për ta diskutuar.